Ka një pikpyetje shumë të madhe, sepse kolegët e mi që janë jurist dhe janë afër presidentit të Republikës, i kanë këshilluar ati që mos firmos një ligj i cili bie në ndesh me dispozitat e kushtetutës. Pakti Berisha-Rama qëllimisht u votua dhe u nënshkrua në kulmin e sezonit turistik në temperaturën 40 gradë, që të harrohet dhe mos ketë vëmendjen e publikut, dhe mendoj që presidenti i Republikës po e parashikoi dhe këtë, as nuk do ta firmos dhe as nuk do ta kthej prapsh. Do ta kaloj në heshtje. Do ta kaloj në heshtje, do lejoj afatin 30 ditor që të kaloj, me qëllim që të hynë fuqi, po mos bëhet pjesë e një akti antikushtetues të listave të mbyllura, sepse listat e mbyllura i heqin mundësinë qytetarëve shqiptarë dhe zgjedhësve që të votojnë në mënyrë të barabartë. Pra do kenë dy lista. Disa deputet do zgjidhen nga kryetari i partisë, disa do zgjidhen nga populli, nga anasjelltas. Nga anasjelltas, dhe ata që zgjidhen, një pjesë do jenë të emëruar nga partia dhe do jenë të pabarabartë me ata që zgjidhen nga populli. Pra do përfitojnë. Është shumë interesante për ta ndjekur. Dhe kjo është një shkelje e rëndë e kushtetutës, të cilat presidenti Begaj nuk do të bëhet pjesë dhe parashikoj që nuk do e firmos ashtu siç e kanë këshilluar juristët.